Mirëmbrëma, jemi në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. Kultura fizike dhe fitnessi do tjetë argumenti i mbrëmjes së sot. Për të diskutuar rreth këti argumenti, në studio kam tëftuar Adrian Dedjan, specialist i edukimit fizik. Mirëmbrëma, Adrian. Mirëmbrëma, mirëse u gjej. Si dhe Anjeza Përmeti, instruktore. Mirëmbrëma, Anjeza. Mirëmbrëma, mirëse u gjej. Faleminderit. Atëherë, Adrian, bisedën po e fillojmë me ju. Cila është ndërthurja e nocionit fitness me konceptin kulturë fizike? Vetë fakti kulturë fizike përmban brënda të gjitha aktivitetet fizike të përfshira brënda në salat e mbyllura dhe jashtë në ambientet publike. Po të referohemi në qytetit tonë, Durrësit, vetë fakti pozita gjeografike, shëtitorit e Hollandia, zona e plajit, është një mundësi shumë e madhe për të ushtruar aktivitet fizik. Mendoj që është shumë do me thënëse. Anjeza, duket se frekuentimi i palestrave sot po kthehet në një trendi, sidomos nga moshat e reja. Që mendim keni rreth kësaj dhe si janë zhvilluar palestrat tek ne? Kjo është për të vlerësuar në fakt edhe shumë pozitive që është kthyer në trend edukimi fizik me zhvillimin e teknologjisë dhe rritjen e informacionit, është rritur dhe kultura e edukimit fizik. Dhe pikërisht prej kësaj është kthyer në trend dëshira për të qenë pjesë e palestrave dhe për të marrë me aktivitet fizik. Dhe ajo që është kryesore që do doja të shtoja, vërtet ndiqet në mod masive nga të rit, por ajo që është kryesore është të qenit mirë me shëndet, të ndirit në formë gjatë ditës dhe të pasurit rezultat në një pamje vizive sa më të bukur, një pamje vizuale sa më efikase, sa më të në raport me moshën, në raport dhe me profesionin apo punën që mund të ushtrojmë gjatë ditës. Kjo është arsyeja kryesore, se janë njësër arsyesh pse është bërë trend. Një arsyeja kryesore është fakti që ndihesh mirë kur kryen aktivitet fizik. Për të sa më në formë gjatë ditës përditshme, për të pasur një formë sa më optimale, mendoj që është goxha efikas. Duke qenë se aktiviteti anë të aktivitetit fizik çron energjitë negative, arktohesh, përveç se të bën mirë, të dukesh dhe bukur nga ana estetike. Po pjesa e organizmit është më e rëndësishme dhe që vlen për tu theksuar. Çfarë kanë datë me etapa? Duke pas parasysh moshat e reja, etapat e pubertetit kur fillon trupi formimi skeleti kockor në zhvillim, moshat rreth 18, 25, të cilët ndihmon goxha në të qenit mirë në formë, në të pasur një trup shumë të bukur, dhe moshat mbi 30-60, cilat e kanë domosdoshmëri, cilat ne do ashtrojmë dhe më vonë, ushtrimin e aktivitetit fizik. Çfarë kushtesh ofrojnë palestrat sot dhe a plotësojnë standardet e kërkuara, le të themi? Realisht, në qytetin tonë sot, për të qeni sinqert në këtë pik, mungojnë salat moderne të forcës. Në që kuptim? Qoftë nga ana profesionale, qoftë në drejtimin profesional, nga instruktorët apo trenerët, qoftë në kushtet higjienosanitare, qoftë në kushtet e salës, në kushtet e ambientit. Po? Në kushtet një ambienti që gjykoj që është me vend dhe të trajtojmë gjatë emisionit për sa i përket këtij ndryshimi. Cilat janë tendencat e fundit në palestra, Anjeza? Në përgjithësi, do thuash? Në përgjithësi, tendencat e fundit në frekuentimin e palestrave apo në të tjerë faktorë. Tendencat e fundit palestrave është personat që vinë, janë pjesë e palestrës, duan që të jenë top form, ato duan përshtaten me rrethin e tyre shoqëror, duke ndonjëherë ndikohen edhe nga shoqëria, duke u përfolur gjithkohës që jam duke ushtruar në Felix palestër dhe ato kanë dëshirë dhe kjo ndikon që të marrin pjesë dhe të vinë. Pikërisht dhe prandaj është edhe tendencë, kjo është edhe një nga arsyet. Po, vetë fakti, domethënë të qenit në palestër sot, domethënë frekuentim masiv i të rive, nuk mund të bëjmë dot diferencimin apo mënjanimin e brezave apo e grupit shoqëror nga ky lloj aktiviteti kaq masiv, kaq popullor dhe kaq i frekuentuar sot për sot në qytetin tonë. Cila është ose më saktë raporti në përqindje midis femrave dhe meshkujve që frekuentojnë palestrat? Shikoj nga një sondazh që un kam bërë, nga një statistik, më rezulton 50 me 50%.
sa është dëshira e djemve apo meshkujve për të frekuentuar sallën e forcës, po aq është dhe e femrave apo vajzave për të qenë pjesë e këtij aktiviteti masiv. Anisa? Ndoshta jo, ndoshta pastaj mund të klasifikohen se secila gjini ka ato preferencat e veta. Femrat ndoshta kanë më tepër preferencat te pjesa e kardios, te pjesa aerobis, te kërcime, kurse meshkujt janë më tepër te pjesa e hipertrofis, i tërheq, domethënë pamja fizike, domethënë muskujt mëdhej. Kjo mund të jetë diferenca midis meshkujve dhe femrave, po 50-50 është pjesa e përbashkët. Megjithatë, është një trup i bukur. Po qartë, një trup i bukur dhe ajo që i përmbledh është humbja e kilogramëve. Shkrija indi diamor. Po, a një mosh frekuentimi i palestrave? Jo, absolutisht jo. Cilët janë grup moshat që janë, që frekuentojnë palestrat më tepër? Realisht, 14-20 dhe 20-60. Të cilat ne i kemi me sondaje, me statistika, të marra fix, kampion, do më thënë nga individ, po? Direkt, dhe mendoj që është një frekuentim masiv. Pastaj kërkesat janë specifike dhe të ndara, duke pas parasysh grup moshën, gjinin, faktorin, do më thënë, mosh, që personalizon dhe mënyrën e trajtimit apo stërvitjen në bas të grupit, masave trupore, apo në bas të kërkesave, dhënave fizike, të cilat ne i përcaktojmë përmjet testeve apo statistikave që mbajmë. A është e rëndësishme prania e instruktorëve në palestra? Sigurisht, është rol decisiv. Instruktori sot ka peshën më të madhe të drejtimit, të menaxhimit dhe të rezultatit të sportistit apo individit. Unë do thoja, do plotësoj që shumë, kam shumë mikesha të mia, apo edhe miq, që nëse ka meshkuj apo femra, që mendojnë dhe thonë që neve nuk e kemi të nevojshme instruktor, neve mund të marrim një DVD apo një kaset dhe ta bëjmë në shtëpinë tonë. Unë mua nuk më duket shumë pozitive kjo. Kjo është një problem për të ushtruar. Sepse në këtë mënyrë roli i instruktorit sipas mundësisë atyre del jashtë loje, por që kjo është komplet e gabuar. Me qënë se po diskutojmë për pjesën e instruktorit sa i rëndësishëm është. Sot, një ndër si gjithë fushat, do më thënë, interneti sot është bërë masiv dhe ka pushtuar gjithë botën, teknologjia moderne, avancimi në masë i teknologjisë, por interneti sot ne në afron një teknik e ekzekutimi ushtrimi. Nuk në afron as kohën raport punë pushim, nuk në afron do të as kontrolin e sistemit kardiovaskular, nuk në afron do të as kardiofrankosmetrin, i cili ne nëpërmjet këtyre teknikave mund të kontrollojmë ngarkesën dhe mingarkesën. Të gjithë duan të ushtrohen, por formula që ne shohim në internet është fikse. Dhe individët janë të ndarë. Përcaktimi dhe ndarja bëhet nëpërmjet testeve, testet me peshore, të cilat ne realisht shikojmë masën kockore, densitetin kockor, dhjamin organe, masën muskulare, testi me kardiofrankosmetër, të cilët ne dallojmë qartë rajet, pulsin, frekuencën kardiake, intensitetin, volumin e punës dhe në bazë këtyre parametrave ndërtojmë një stërvitje apo një program të personalizuar për individin apo për grupin, cilat i shërben atij direkt në rezultate konkrete. Të gjitha duke pasur një dokumentacion efikas, një skedë, një kartel efikase në raport me punën. Edhe është mënyra më e mirë e një kontrolli rigoroz, të rrept, duke mos gabuar, duke njohur mirë anatominë e trupit njerëzit, fiziologjinë dhe evoluimin në bazë të ngarkesave dhe stërvitjeve. Të gjitha këto parametra, adoptimin e organizmit, adoptimin që është baza në raport me faktorin peshë dhe atë kardiovaskular, të cilat janë të ndara në stërvitje. Po, pra, nëse ne njohim mirë këtë hallk, këtë zinxhir, këtë trajtim të punës, pra një instruktor në sallë force arrin të bëj një diferencim dhe një dallim të tillë të këtyre elementëve teknik, absolutisht që është shumë produktiv, shumë rezultativ dhe mund të jetë shumë i saktë në punën që ai zotron. Çdo instruktor është në gjendje të përcaktojë ato parametra që ju sapo thatë më parë. Kjo është një pyetje që këto e përcaktojnë testet dhe kualifikimet. E instruktorit, kupto. Sigurisht, sigurisht. Po, rekomandimi i mjekut, sa i rëndësishëm është para ata të cilët vendosin të ushtrojnë palestra? Çdo individ që kërkon të ushtrohet në palestër, qoftë në salla të mbyllura, qoftë në ato të hapura publike, në vrapime të ndryshme, në maratona, në gara, në disiplina të ndryshme sportive, rekomandimi i mjekut është decisiv.
rekomandimi dhe prezenca e mjekut gjatë salës dhe seancës servitore. Rekomandohen kryesisht analizat hematologjike i gjako komplet, një EKG, ekografi e zemrës, për të kontroluar dhe për të pasur një qartësi në sistemin kardiovaskular, rekomandohet një eko, cilat këta bëjnë të mundur prezencën e tij në një ambient sale force dhe ushtrimin duke qenë në pozita të shëndosha pune. Unë ndoshtoja në fakt, unë pata një rast shumë të vështirë para jo më larg se 2 javë, meqense po flasim për sa e rëndësishme është kontrolli mjekësor, një vajzë e cila nuk kishte bër kontroll mjekësor, nuk kishte bër analizat dhe unë nis kisha një klas zumba. Më vonë, meqense do flasim edhe për tendencat. Dhe ajo filloi, ishte pjesa e parë, 10 minutë i parë që ishte nxemja, i ran fikët. Unë u tmerrova në një farë mënyrë se s'm kishte ndodhur në herë, ishte hera parë sepse përgjithsisht persona që vinë që marrin pjesë në për aktivitete fizike e kanë kryer kontrollin mjekësor. Nuk ishte nevojshme që sa herë që të bëhen klasa të tilla të pyesësh persona që kanë kryer apo jo kontrollin mjekësor. Dhe në ato moment kur ajo u erdhi në formë në vetë, se sigurisht që do vinte, e pyeta që a ke kryer një kontroll mjekësor? Jo, tha, kam patur probleme me kokën, kam patur probleme me shëndetin, sot nuk jam ushqyer mirë. Pra, është shumë e rëndësishme kjo që tha Ani, kontrolli mjekësor. Decizive është të ushqyerit mirë, të ndjekurit me rigorozitet marrjen e kalorive gjatë ditës, për llogaritjen e kalorive gjatë ditës dhe ajo që është kryesoria, mjeku, rekomandimi i mjekut që është bazë sot në stërvitjen moderne dhe sepse presupozohet ndërtojmë një biocikl servitor ku mbart dhe ngarkesa brenda sigurisht kontrolluara dhe stërvitja drejtohet në grup, punohet me një puls, me një sepse secili ka lehen, ka dëshirë që të bëjë stërvitjet dhe të japë maksimumin e vetes, po ajo duhet të jetë në varësi të aftësive dhe stërvitja grupit e kontrolluar. Dhe stërvitja grupit nuk kupton punën në një puls të gjithëve, pavarësisht nga shkalla e përgatitur mirë, e përgatitur e avancuar apo e papërgatitur fare, normalisht punohet në grupe me shumë kujdes. Është trajneri sigurisht apo instruktori ai që bën diferencimin e grupit, bën diferencimin e të ushtruarit, fillestar, e stërvitur apo shumë mirë e stërvitur e avancuar, por raste të tilla njihen, sigurisht gjetja e lëbotimisë, humbja e ndjenjave janë pjesë e punës dhe ne na del për detyrë të gjithëve që ti parandalojmë dhe ti kontrollojmë njerëzit që tentojnë të ushtrohen. Unë mora si shembull sepse ajo erdhi si pasojë sepse nuk kishte bërë një kontroll mjekësor. Për periudhën një muaj më parë kishte patur rënje imuniteti, probleme me shëndetin dhe si rrjedhoi asaj erdhi. Sepse duhet ta themi këtë fakt, shumë që duan të ushtrohen në të kaluarën kanë pasur probleme, qoftë trauma të thyrjeve, të dëmtimeve të ndryshme apo trauma të ndërhyrjeve, domethënë të ndërhyrjeve në organe, dhe mund operacioneve të ndryshme, cilat duhet me do e mosh të na vënë në dije, apo të na e diktojnë për parë të ushtruarit. Adrian, ju keni menaxhuar palestra, sa respektohen këto tek ne? Atëherë, për të qeni sinqert, nuk është akoma nivelli kënaqshëm i respektimit të vizitave mjekësore, apo të kontrolit mjekësor. Nëse do të bëjmë një sondazh, në 10 veta, 2 janë ata që marrin rekomandim mjeku, të cilat unë i kam po me statistika. Nuk janë të shumët, por mendoj që me punë dhe me kalimin e kohës, mendojmë që do të zhvillojmë dhe do të injektojmë të gjithë ushtruesve këtë disiplinë. Sepse informacioni nuk mungon. E qartë, informacioni është absolutisht i bollshëm. Dhe kushdo nga ne kam përshtypjen ndjen një farë detyrimi për të pasur një kontroll mjekësor. Absolutisht gjithë duhet ta bëjmë. Si arrin të sensibilizohen nëpërmjet internetit apo me forma të tjera? Shiko, fushatat janë shumë më mirë sensibilizuese. Nga më të ndryshme, nga më të ndryshme, secili e gjen vetë mundsinë apo veten në çfarë lloj mënyre e merr informacionin. Por që informacioni në kohë që jetojmë me zhvillimin e teknologjisë është i bollshëm. Absolutisht është i bollshëm dhe masiv. Është mos dëshira pastaj ose mos dëshira për ta marrë këtë informacion, qenit indiferent ose qenit i interesuar për ta patur këtë informacion. Informacioni nuk mungon ditë sotme. Absolutisht po. Qoftë nga interneti, që është masiv dhe i pranishëm kudo, qoftë nga drejtoria e shëndetit publik, cila her pas here bën fushata të tilla, domethënë me karakter sensibilizues për aktivitetet e tilla.
Anisa, cila është veshja e preferuar dhe ajo që kërkohet në palestra? Po, në palestër ka një kod veshje, sigurisht siç ka në çdo ambient tjetër, është kodi i veshjes duhet të jetë sportiv. Duke qenë se vesha sportive je më komod për të lëvizur, për të kryer aktivitet fizik, por dhe vesha sportive duhet të jetë specifikuar, sepse veshjet sportive ndahen, nuk duhet të jetë ekstravagante në mënyrën, duke qenë se personat ushtrohen në grup, nuk është se bëjnë aktivitet fizik në mënyrë personale, duhet të kenë kujdes dhe të duken sa më mirë nga ana estetike, përveç se të ndihen rehat dhe komod me veten e tyre gjatë aktivitetit fizik, por dhe mos të dëmtojnë në pamjen ambientin dhe lëthuës, ambientin ku mund të ushtrohen. Për shkakun zysha vetë nuk e di si vishet, domethënë në stërvitje. Mund ta thuash këtë. Unë vishem me një paltuta dhe një t-shirt, ndihem sa më rehat, nuk para bëj ekstravaganca të tilla se ka plot që vishen, nxjerrin barkun apo forma të tyre, po është më mirë që të ndihesh komode se varet edhe çfarë lloj ushtrimesh do kryesh. Dhe mund të shtoj një detaj në rastin konkret, domethënë për sa i përket veshjes, nuk mund ta gjykojmë dot dikë që frekuenton palestrën për vitesh, ka një rezultat shumë të mirë, shumë përcaktues, shumë domethënë evident i pashëm i dukshëm dhe tenton që këtë rezultat që ka ta shfaqi domethënë në ambientet e tilla të duket bukur. E kishta çështën që dhe mund të kthehet në një pikë referimi, në një pikë motivimi për ushtruesit e tjerë. Në rast konkret vajzat apo djemt që kanë arritur rezultat shumë të mirë, pse jo, mund të jeni një forcë motivuese shumë e madhe për pjesën tjetër, cilët janë fjestar dhe nuk... Unë kur thash ekstravagancë, kisha për shumë pantalona shumë të shkurtra, në momentin që ti do bësh disa lëvizje, jo, realisht, si që mund t'je palosë, dhe kryon problem, ka një kod, për këtu, e kisha sepse dhe limitet, dhe për si për mirë, si për keq, ka caca që ka ca limita, edhe mund dukesh bukur me pantallona të shkurtra, po momentin që jam më tepër, më të egzageruar, se normalja sa do bukur krijon problem për personat e tjerë, që mund t'jen rreth teje. Të ndjerit mirë dhe të përshtaturit me ambientin. Po. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Është decisive kjo dhe a janë kërkesat të instruktorit nëse ka nuk respektohet le të themi në raste të caktuara kodeshje, a ndërhyn instruktori? Po sigurisht, po. Normalizuar situatën. Edhe pse jetojmë në teknologjinë shumë të avancuame, ka mënyra, forma, sigurisht kur përmendim fjalën instruktor, ai duhet të jetë një mësues i mirë i edukimit fizik. Duhet të njohim mirë anën didaktike të mësimdhënies, sepse duke njohur mirë anën didaktike të mësimdhënies, arrim të ja transmetojmë duke mos se rënduar sportistin apo individin në fjalë dhe duke pasur një mirëkuptim sa më të saktë, duke qenë sa më të kujdesshëm për të pasur një vjeshmëri sa më të mirë në stërvitje. Unë harova të shtoj diçka te pjesa e veshjes, se është shumë e rëndësishme dhe atletët të jenë të pastra, sepse ka shumë, edhe kjo është çështje informacioni, persona, meqense po flisnim për veshjen se si duhet jetë, vinë me atletët e tyre që përdorin gjatë jetës përditshme, i përdorin dhe në palestër. Shumë e dëmshme. Që shumë e dëmshme, shumë nga të gjitha drejtimet, nga ana e pastërtisë, higjiena, bakteriet, mikrobet, mos harojmë sepse në palestër jemi gjatë gjithë kohës në laktat, në kardio, thithet oksigen, çlirohet dhe normalisht dioksidi i karbonit dhe normalisht sa më shumë ajri ndotur të jetë, sa më papastërti të jetë, aq më shumë dëm ne mund të riskojmë gjatë punës tonë që ushtrojmë palestrën. Është shumë domethënëse. Si do ta ndanit aktivitetin fizik në palestra sipas grup moshave? Kam parasysh faktorin kohë. Dhe në bazë kuptohet dhe të programit stërvitor që aplikohet për këto grup mosh, se besoj se çdo grup mosh nuk ka të njëjtin program stërvitor. Absolutisht jo. Ajo që është kryesorja, grup moshat fillojnë nga vlen për të theksuar 14-20, që do të thotë etapat e pubertetit në vazhdim ku skeleti kockor, trupi, ndërtimi fiziologjik i trupit njerëzit merr fiton centimetra. Dhe nëse ne arrim të aplikojmë disa ushtrime bazë që janë lehtësisht të ushtrueshme apo të kuptueshme apo të realizueshme nga individi, arrim që t'ja injektojmë në mënyrën më të mirë të mundshme, duke treguar kujdes në shkallën e rrezikun apo rrezikun e dëmtimeve, traumave që mund të vinë nga stërvitja e gabuar, e pakontrolluar, ne arrim apo nga sondazhet, statistikat, testet, të cilat unë kam evidente, arrim që të zgjasim nga sondazhet që kam bërë vetë 8 deri në 16 cm. Që do të thotë
marrëm një basketbolist lehtësisht e verifikueshme dhe realizueshme, i cili ushtron prej 5 vjetësh sportin e basketbollit. Marrim dhe një sportist apo individ i cili ushtron prej 5 vjetësh palestrën apo sallën e forcës të mbyllur. Ta lëmë një anën genetike, që do të thotë prindër gjyshër, duke marrë një kampion mesatar, do të duke marrë dhe anën genetike të familjes, më rezulton që si ky djalë që më vazhdon basketbollin prej 5 vitesh, si ky djalë që më vazhdon palestrën, në centimetra janë të barabartë. Ndoshta ky i palestrës pak më shumë. Sigurisht duke pasur parasysh dhe kujdes mirë trajtim, mos dëmtimin apo mos pësimin e traumave gjatë ngarkesave. Janë ushtrime speciale që stimulojnë rritjen fiziologjike të trupit njerëzit. Ndryshe nga 20 e sipër, 20-35, është një tendencë hipertrofia, apo në terminologjinë populore, bodybuilding. Bodybuilding, cilët mund të flasim pak, mund të lëmë një vend për bodybuilding, vjen sigurisht më duhet të dal ke një historik shumë i vogël, vjen nga Gjermania, nga gjermanishtja, filloi në vitet 1880, 1930, aty u pa një trup i tillë i cili performoi më vonë dhe në vitet në vazhdim pastaj u aplikua pothuajse në të gjithë rruzullin apo kontinentin ky sport masiv dhe i bukur. Të cilët sot kene tendenca e tillë është mosha 20-35 që tentojnë të kenë një hipertrofi, një masë muskulare, fundja për të ndier mirë dhe për të pasur një trup sa më të bukur. Sidomos në këtë stin që jemi përpara sezonit veror, ku evidente dhe pashme është masa trupore. Me që po tani duhet ta kenë persona gjatë gjithë vitit për të pasur një masë muskulare dhe një trup bukur. Jam dakord gjatë vitit, por do të them të tjetrën. Jo, absolutisht. Sepse forma dhe trupi i bukur duke pasur para nuk arrihet për një muaj, besoj, apo për pak kohë. Absolutisht jo, por një frekuentim permanent. Gjatë gjithë brenda një muaji, jo shiko, brenda të thëj përgjigje për këtë, brenda një muaji ne nuk arrim dot të mësojmë teknikat e ekzekutimit. Këndin, vendosjen, frymarrjen, mënyrën e stërviturit, mënyrën e trajtimit në ushqim, mënyrën e trajtimit në pesha, do të thënë adoptimin e organizmit ton, kashi punësh me pesha, në palestër. Ka një gard caktuar dhe i duhet më tepër se një muaj kohë, që ka gjithë jetën që ushtrohet. Për të stërvitur. Pra frekuentimi i palestrës, me sa kuptova, nuk një stin. Jo. Nëse flasim jo. Për por një tendencë është për para verës, domethënë në stinën e para verës është plazhi, për të pasur e qartë, për të pasur një paraqitje sa më tregu. Dhe që devion më tepër në humbin e kilogramëve. Domethënë kërkesa më e madhe është humbja e kilogramëve sesa rritja e masës muskulare. Sa po volëm për argumentin e frekuentimit sipas grupmoshave dhe përmendët grupmoshën 14-20. Nëse do të flasim për grupmoshat të tjera, mbas se moshet cilët janë ato që frekuentojnë më tepër palestrën dhe të ndalemi pak te grupmosha e fundit, do thosha ata më të moshuarit. Sa frekuentues të palestrave janë ata? Realisht në një sallë force zën rreth 40% të frekuentimit. Pra të moshuarit? Të moshuarit. Kjo vjen si rëdhoj e rekomandimit mjekut që është direkt. Vjen si rëdhoj e mos të ndirit mirë me veten, mos reflektimit në kohë, në apsirë, apo në punë, apo në jetën e përditshme që kanë. Mos sepse pranuarit që po plakën. E qartë, është një faktor kryesor i cili ndikon, dhe pa përmendur pastaj problemin me femrat, cili ndikon direkt tek menopauza, ku rekomandohen ecjet sportive të gjata, rekomandohet ushtrimi i aktivitetit fizik, rritja e masës muskulare, rritja e densitetit kockor, të cilën ndikon kanë ndikime biofiziologjike pozitive në organizmin tonë. Dhe ne nëse nuk arrim dot të ndjekim këto, mbartim probleme dhe nuk mund të reflektojmë dot si një ushtruar, si një jo ushtruar. Pra një ushtruar arrin të në kthjellësinë e tij, në pasyrën e tij gjatë ditës, të jetë shumë produktiv, të jetë shumë rezultativ dhe të bëjë diferencën tek moshatarët apo grupi shoqëror i cili rrethon. Moshat e thyra do të thoja që vinë dhe frekuentojnë palestrën, a përshtaten lehtësisht me programet stërvitore që ofrojnë me instruktori? Duke pasur parasysh instruktori, zbaton me rigorozitet parimin e përshtatshmërisë në raport me moshën. Nëse ne e zbatojmë këtë, duke filluar nga unë i pari, lehtësisht këtyre grup moshës, domthonë i bëhet puna shumë e lehtë. Me këta grup mosha mund të punosh në mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse nuk arrim dot të bëjmë diferencimin
në raport me moshën, atëherë kemi gabuar. Dhe rënd. A një sa e vërtet është thënia se shumica e atyre që frekuentojnë palestrën kryesisht vinë për të rënë nga pesha? Kjo është e vërtet, por nuk mund të themi që është 100% e vërtet, sepse nuk vinë vetëm për të rënë nga pesha, por vinë edhe për të patur një trup tonifikuar. Nëse nuk kanë nevojë që të humbasin kile, atëherë tonifikohen dhe kryejnë një Fakti trup më të bukur. Fakti i të rënit nga pesha dhe tendenca drejt kësaj kërkese është në këtë muaj që ne jemi aktualisht pa. Në stinën e pranverës, është një trend që kërkon uljen e kilogramëve. Pra nuk mund të kërkojmë dot, domthonë gjëra më të mëdha për një muaj apo dy muaj palestrë. Me gjitha të femrat e kanë më tepër të theksuar këtë pjesën që duam të ulim po, në pesh, të jemi më elegante. Po, Adrian, do të shtoj diçka? Jo, mendoj që është pjesë e punës tonë, dhe më dhënë në këta muaj që vishen, eqim gjupat, veshim bluze pak më të leta, apo do të thonë këmisha më të leta dhe ajo që bien sy janë defektet të cilat secili mundohet të i rikuperojë në një formë apo në tjetrën, dikush i preferon bregdetin, dikush i preferon shëtitorën Taulantia, do nga vetë pozita qytetit, do gjeografike e shtrirja të ofron disa mundësi ushtrimi dhe secili do të gjen veten në atë ambient ku ai mendon që mund të ushtrohet. Por një këshill, me që jemi këtu në këtë studio, mendoj që mund të ta japim, me që jemi në këtë, më ka rastisur të bëj një kërkim shkencor, një test me një individ, i cili bënte shërbimin nga kërkesa servitori i preferonte natyrën, në rastin konkret në shëtitorën Taulantia. Por gabimi i tij dhe i shumë të tjerëve është, cilët ata përdorin një veshje të rëndë, një veshje izoluese, e cila të çon në dëmtimin dhe shkatërimin e sistemit kardiovaskular, si rrëdhje ngarkesës mbi ngarkesës pa kontrolluar, sepse ai po stërvitet vet, pa ndihmën e një trajneri, pa ndihmën e një instruktori, pa këshillën minimale. Dhe më rezultoi që temperatura brendshme e trupit kishte arritur temperatura jashtme e trupit më e ajrit më rezultonte rreth 30 gradë dhe temperatura brendshme më rezultonte 40 gradë. Që do të thotë direkte ne kemi vënë në stres sistemin kardiovaskular, si rrëdhje mbi ngarkesës madhe, automatikisht nëse nuk do të arrim dot ta parandalojmë këtë vrapim ose këtë ngarkesë servitore, kalojmë në vdekje. Nga nxehtësia mbi nxehtësia e tepërt. Për të ndalur pak tek programet servitore, cilat janë ato më të këshillueshmet? Kam parasysh këtu të gjitha grup moshat. Edhe për femra edhe për meshkuj. E rëndësishme është që të zbatohen dhe të njihen testet. Nëse ne njohim testet, kemi zbatuar një program shumë të mirë. E rëndësishme është që sportisti përpara të njihet me tregusin e tij fizik. Nëse ne nuk e testojmë dhe ja shfaqim, ja vëmë në dukje tregusin fizik, atëherë do të gabonim në përllogaritjen e ngarkesave, qoftë në pesha apo në teknika vrapimi. Pra sigurisht duke njohur dhe burimet energjetike. Teknikat e vrapimit, në bazë të këtyre, mund të orientohemi shumë lehtë në disiplinat e punës. Burimet energjetike... Po, në bazë të kësaj, duke ditur këto, ne mund të përcaktojmë për secilin individ programet caktuara që kanë nevojë në bazë qëllimit që secili individ ka për të arritur të vetja e tij. Po, kjo është shumë e rëndësishme, kontrolli dhe për masat, matja e... Në përmjet, janë testet, janë decizive. Nëse nuk i vëmë në pa, nëse nuk i vëmë duke këto, nuk kemi bërë asgjë. Nuk kemi se të bëjmë një përcaktim. Që plan në kohorë do tosha ka një program servitor shtrihet në kohë dhe kur bëhet e domosdoshme ndryshimi i këtij programi? Realisht, një program fillestar, nda në fillestar, mesatar dhe të avancuar. Për fillestarët, programet mikrocikle servitore variojnë në 3 deri në 6 javë. Për të avancuarit 2 deri në 4 muaj dhe për pjesën e avancuar maksimalisht, cila domethënë ka arritur tani një lloj performanse, ka arritur një lloj stërvitshmërie të gjithë sistemit neuromuskular të trupit, punohet me programe dhe plane avadjate. Mund të ndodhë që programi të ndryshojë për arsye të ndryshme? Po, sigurisht që po. Këto janë testet që përcaktojnë ndryshimin e programit, sepse nëse ne nuk arrim dot të bëjmë testet, sportisti në fjalë apo individi ka avancuar në pjesën e sipërme të trupit dhe pjesën e poshtme normalisht mund të ketë probleme. Atëherë ne automatikisht do rikuperojmë, ndrojmë.
ndryshon kritikisht plani servitor për individin. Absolutisht, asnjë gjë nuk është fikse. Asnjë gjë nuk është fikse. Është koha, faktori i kohë përcaktues për sa i përket ngarkesave. Pastaj do të kemi parasysh të tjetrën që të zhvilluarit e aktivit fizik sot në vendin tonë dhe në krahasim, po të bëj një sondazh, po të bëj një krahasim shumë të po të marr Finlandën, e cila në rezulton rreth 93% e popullsisë që zhvillon aktivitet fizik. Përkundrejt, po të marr Maqedoninë, e cila në rezulton 16% të ushtruarit aktivitet fizik. Pra është një diferencë realisht shumë e madhe. Në Shqipëri sa rezulton kjo përqindje? Shiko, ai sa ju keni dieni, kuptoj. E qartë, shiko, për qenë të sinqert, në Shqipëri në këtë ditë që ne po flasim sot nuk e kalon 15%. Këto janë statistika, janë sondazhe të marra dhe por kryesorja është dhe për të cituar që është në rritje. Tendenca pra, është në rritje. Tendenca është në rritje. Nëpërmjet fushatave të ndryshme që ne e përmendëm më lart, nëpërmjet sensibilizimeve të ndryshme të gjithë opinionit, dëshira për të qenë mirë, dëshira për të ndjerë mirë, për dhënë rezultat, për qenë produktiv në punën tona, në jetën e përditshme, është një trend në rritje. Dhe kjo është domethënse dhe shumë përcaktuese. Kemi por, kohë atëra. Pas kemi kohë për të arritur përqindjen e po sigurisht. E personave që frekuentojnë. Po sigurisht, sigurisht që kemi kohë dhe mendoam se do ishte më mirë, kisha përshtypjen që do ishte përqindja më e lartë atyre që frekuentojnë. Jo, sepse merret gjithë viti. Po, më sigurisht. Nuk flasim për stinën e pranverës, që është automatikisht më e lartë, po merret gjithë viti. Si është zhvilluar kultura fizike, le të themi, tek ne? Dëshira për të ndjerë mirë, dëshira për të pasur një trup të mirë, përveç sensibilizimit që folëm më lart, trendi që kërkon koha, mënyra informimit të parit, të dalurit, të tashi Shqipëria pak a shumë është një vend goxha i zhvilluar me potenciale shumë të mëdha, të cilët njerëzit e kanë lehtësisht të verifikueshme apo të kalueshme të parit në vendet që ne na rrethojnë. Dhe sigurisht ne nuk mund të ecim dot ndryshe përkundrazi paralel me hapin që ecëm dhe sot të gjithë bota perëndimore apo ajo. Çfarë kuptojmë Anjeza me stërvitje grupi apo të personalizuar? Shiko, stërvitje grupi është kur kemi një program dhe një grup i caktuar ndjek këtë program. Stërvitje personalizuar është kur merresh, kur instruktori merret vetëm me një individ, sipas qëllimeve që ai ka dhe ka një program caktuar vetëm ky individ. Termi personalizim në vendin tonë nuk njihet akoma në shkallën siç mund personal training, siç mund të njihet në vendin fqinj, po të marr shembull Italinë. Kur kundrejt qoftë trajtimit, qoftë diferencimit, qoftë fundja dhe pagesës, ka një kosto realisht tjetër. Ndërsa këtu tek ne, instruktori bën rolin e menaxherit, bën rolin e trajnimit të grupit, rolin e trajnimit të sportistit për të fituar një garë ditën e diel, që ka ndeshje, bën rolin e është i gjithanshëm. Pra këto shumë funksione, domethënë është i detyruar sepse e atill është kushtet, nga kushtet. Të tilla janë kushtet. Nuk mund të presim dot që të kemi një, por mendoj që me kalimin e kohës çdo që do të shkojë në vendin e vet. Ai që do të vi do të ushtrohet me grupin, do të marrë një stërvitje me grupin dhe ai që do të kërkojë një rezultat në fundjavë për të fituar një gar, për të fituar një disiplinë sportive, kërkon një stërvitje shumë të diferencuar, një stërvitje shumë personalizuar për të arritur rezultatet që ai pret. Kjo është arsyeja, megjithatë dhe puna në grup është shumë pozitive sepse është dhe pjesa e socializimit. Duke qenë se punon në grup, je më social me persona të tjerë, janë faktor të sot puna në grup njihet kryesisht tek femrat, tek vajzat, ku ne mund të punojmë aerobin apo zumbën masive, që të jep një lloj satisfaksioni, të jep një lloj kënaqësie, arktimi, duke shpenzuar kalorinë në ritmet e muzikës apo kërcimit modern që sot është në mod dhe ne na ndihmon jashtë mase. Cilat janë ndikimet biofiziologjike gjatë ushtrimit të palestrës? Më njanon obezitetin, çka është baza, rrit dhe fuqizon masën muskulare. Eliminon osteoporozën, që është një faktor mjaft i rëndësishëm në stërvitjen me pesha. Kryesisht për moshën që përmendëm më lart, moshën e tretë, cilat janë pjesë e stërvitshmërisë tonë. Është shumë domethënëse. Zvoglon mbi tensionin, eliminon energi, apo mënjanon infraktet, rrit
në 2 vjet nga sondazhe dhe testime të bëra jetëgjatësinë, që është një faktor mjaft i rëndësishëm për tu parë, sepse për supozohet frekuentojmë palestrën, eliminojmë veset, eliminojmë duampirjen, alkolin, diçka tjetër, të cilat nëpërmjet këtyre mbarten sëmundje të ndryshme për sa i përket tensionit apo sëmundjeve kardiake. Fjallë, Luma, i që ka për edukat, për kulturë që të ndjekë aktivitet fizik. Dhe arrin të kuptoj të mirat që na vinë nga aktiviteti fizik. Adrian, jeni specialist i edukimit fizik. A mendoni se aktiviteti fizik në vendin ton është kthyer në kulturë fizike? Po flas për këtë vit. Realisht, po, nga Ministria e Kulturës dhe sporteve, është bërë një fushat sensibilizuese për të ushtruar. Po të marrë shumë konkret me mësus të fizikulturës të shkollave. Rrasë konkret qytetit tonë, ku dhe ju keni qenë prezent në shumë aktivitete të disiplinave të ndryshme sportive, është bërë një punë, por duhet shumë punë për të mbajtur, për të ruajtur dhe për të vazhduar gjatë këtë punë. Për të qenë të gjithë brezat pjesë e lëvizshmërisë, për të qenë gjithë brezat pjesë të ushtruarit, për të qenë gjithë brezat për të ndjerë mirë në ambientet që i rrethojnë, në shoqërinë që i rrethojnë dhe për të pasur efikasitet në një produktivitet dhe një trup sa më të bukur. Pra të ndjerit mirë, të ushtruarit në palestër apo në ambiente publike, domthonë vrapime të ndryshme, do të thotë ndjerit mirë, të pasur një trup të bukur, një metabolizëm perfekt. Organizimi i aktiviteteve për shkak të shumë i rëndësishëm për fushata sensibilizimi. Unë mund t'ju them, muajin që kaloi ne realizuam në pallatin e sportit të Durrës një aktivitet masiv, Zumba Show, ku realisht në Shqipëri nuk di që t'i realizuar. Po, ishte era parë, kur vajzat performuan në mënyrën më të mirë të mundshme, dhanë më të mirën e mundshme, duke pas parasysh humbjen e kalorive, kërcyeshmërinë, intensitetin, volumin, ngarkesën, të gjitha të kontrolluara dhe e them me bindje të plotë, me plot gojë që shkoi shumë mirë. Në fakt doja të ndaloja pak ta shpjegoja se çfarë është Zumba, se jo të gjithë mund ta dinë persona që mund ta ndjekin se çfarë është Zumba, sidomos Zumba Show. Zumba është një tendencë re që ka hyrë po me çfarë. Protagonistë në skenë mund të flasësh më mirë se kushdo tjetër. Faleminderit tani. Edhe Zumba është një tendencë re që ka hyrë nëpër palestra, sidomos për femrat, është edhe për femrat dhe për meshkujt, por duke qenë se është re në vendin tonë, më tepër frekuentohet nga femra. Zumba do të thotë është vjen nga kolumbishtja, në fakt, do të thotë move fast and have fun, lëviz shpejt edhe arkto, bëj qef, arkto, do të thotë në shqip Zumba. Është shumë e ndjekur dhe shumë e dëshiruar edhe në vendin tonë, që kur ka hyrë si kulturë, sepse ka një variacion. Lëvizjet aerobike janë të ndërthura me kërcim. Kryesisht latin, duke qenë se ka origjinën nga vendet latine, por ne mund ndërthurim dhe kërcime hip-hop, kërcime të ndryshme dhe lëvizje. Mund të themi që mund ta quajmë aerobia moderna zumbën. Dhe kemi zumba që futet ushtrohet nëpër palestra si aktivitet dhe zumba që u bë për herë të parë organizuar te Pallati i Sportit, Zumba Show, që bëhet një show i madh ku gjithë personat, jo vetëm ato që janë aktivizuar nëpër palestra, kanë frekuentuar klasat e zumbave, por edhe persona të tjerë, sepse është shumë e kapshme, shumë e arritshme nga çdo grup mosh, mund vinë të marrin pjesë dhe për shembull në rastin konkret që e bëm ne organizuam para një muaji, morën pjesë 300 femra. Ku përveç se u arktuan shumë se kërcenin së bashku në ritmet e muzikës, harxhuan edhe shumë kalori, se vlen për të theksuar që zumba harxhon shumë kalori. Absolutisht kryesore është humbja kalorive. Rreth 1000 kalori mund të themi një orë zumba, nga sepse një orë. Nga testimet që bëm, domethënë plus minus apo dikush që arriti ti performoi ushtrimin deri në fund, dikush i nuk pati mundësi si rëdhë kondicionit fizik që nuk e kishte atë tillë për të mbaruar deri në fund. Testet që ne bëm rezultonte që shkonte në 1300-1500 kalori dhe pjesa tjetër që nuk arriti do të kapte të gjithë ngarkesën, të paktën 800-1000 kalori absolutisht të shpenzuara. Dhe kjo është një tregus shumë i mirë, shumë domethënës. Dhe prandaj ka shumë kërkesa. Duke pas parasysh që e gjithë ngarkesa ishte në ritmet e kërcimit. Paka shumë fakti që ka dhe variacion, se nuk është vetëm aerobi. Ndonjëherë për persona të caktuar që ndjekin aktivitet fizik vetëm aerobi, mund të bëhet dhe mërzitshme dhe ka nevojë për këtë variacion, prandaj është përqafuar dhe është pëlqyer shumë si aktivitet. Ka ndërthurje edhe të lëvizjeve të kërcimit dhe prandaj ky variacion si një kërkesë të rive të sotëm, të cilët duan të kërcejnë, duan të arktohen. Në rast konkret ne arritëm të pozicionojmë shumë mirë në ritmet e disiplinimit ushtrimeve, por
nëpërmjet muzikave apo këngëve që janë sot hit në mod, që ndiqen nga të gjithë. Që rezulton se fermat janë më afër muzikës. Apo. Me qënë se Anjeza tha që nga mënyra të ndjekurit, do më thënë e kam përqafuar më shpesi trend femrat pjesë në zumbës, jo se meshkujt nuk do donit a frekuentojnë, po meshkujt janë më tepër të tonifikimi, të masa muskulare, po, të pesa forcët, të femrat... Në shërbim t'ilë arim të afrojmë sot për sot, dhe duat them këtë që kërkesa shumë e madhe. Ndryshe nga pak kohë më parë, kur stërvitja e grupeve të vajzave, apo të aerobis, zhvilloheshe, do më thënë, në kushte realisht mira, por vjen një moment që diçka bëhet monotone, duhet të thyhet, duhet të ndryshohet, për të qenë mirë nga ana psikologjike dhe për të ndjerë mirë me humbjen e kilogramëve. Është shumë, do më thënë, se shumë përcaktuese, të mbash në vëmendje, apo një instruktor të mbarti, do më thënë, gjatë gjithë menaxhimit, apo demonstrimit, apo ushtrimit një orë mësimi, të mbaj dhe të bëj për vete gjithë grupin. Po, kjo është shumë domethënse. Është pedagogjike, pastaj mund të jesh për shembull një instruktor shumë i mirë ose një kërcimtar. Duhet të njohësh, duhet të njohësh dhe pjesën e mësimit. Anën didaktike e mësimdhënies. Nëse ne e njohim këtë arim të mbajmë në tonus gjatë gjithë kohës grupin. Nëse ne nuk e kemi këtë, atëherë grupi shpërbëhet dhe ora mësimi dështon. Pastaj pra pjesa didaktike është shumë e rëndësishme. Absolutisht domethënse. Nëse nuk arrim dot të mbajmë grupin. Ta kemi le të themi këtë aftësi. Po. Është vështirë të transmetojmë atë që deri diku është dhunti. Po, patjetër. Patjetër. Për të pasur një rezultat. Ti je shumë tepër se sa. Sepse mund të dish, po nëse nuk arrin ta transmetosh atë që di. Po, komunikimet janë shumë e rëndësishme dhe është një faktor bazë dhe përcaktues seancës servitore. Nëse nuk e njohim këtë, atëherë nuk kemi bërë asgjë. Ke të bësh marrëdhënia me njerëz, kështu që. Patjetër dhe kjo është me njerëz komunikimi është shumë i rëndësishëm. Patjetër është një formë komunikimi dhe sot komunikimi merr vlera të veçanta, sidomos në punën në grup. Adrian, cilat janë traumat apo dëmtimet që mund të ndodhin gjatë ushtrimit të palestrave, gjatë programeve stërvitore? Mos njohje mirë e anatomisë trupit njerëzit, mos njohje mirë e fiziologjisë, mos njohje mirë e adoptimit të individit në raport me faktorin kardio dhe atë peshë, mos zbatimi mirë dhe mos njohja e testeve të ushtrimeve, na çon në dëmtimin dhe traumat janë të shumta. Pra, stërvitja nga dëshirë për të ushtruar padashje kthehet në stres. Pra, që do të kemi edhe mbilodhjen, do të thojë gjatë mbilodhja vjen nga mbingarkesat, mbingarkesat empirike të pakontrolluara. Që përcaktues në këtë rast është instruktori. Ai është që përgjigjet për të gjithë kozjatin e seancës servitore, ai përgjigjet dhe për dhënien e ngarkesave. Sepse për supozohet, unë nuk i di ngarkesat, jam fillestar dhe kam ardhur. Është detyrë instruktorit t'ia absolutisht që po. Traumat, dëmtimet më të shumta janë ata të skeletit kockor, dëmtimet e tendinave që janë të pari rikuperueshme, me të drejtën, domethënë është vështirë shumë të rikuperohen. Traumat në muskuj apo grup muskuj të mëdhej të vegjël se ndahen. Dhe ajo që është më kryesore ja pastaj traumat në kardio që edhe ato janë të pari rikuperueshme. Nëse nuk arrim dot, nëse nuk njohim burimet energjetike, nuk përcaktojmë dot ngarkesat, vrapimet, arrim të dëmtojmë sistemin kardiovaskular apo aortën, që është shumë delikate. Të ushtruarit në palestër, ushtruarit me pesha të pakontrolluara, ushtruarit me pesha të patestuara, domethënë të çojnë direkt në trauma shumë të rënda dhe të parikuperueshme. Kjo ka të bëjë me anën fiziologjike, do të thonë me ndërtimin anatomik të trupit të njerëzit që si reagon, që ne duhet ta dimë në mënyrë më parsore. Thelbi është njohja e anatomisë. Nëse nuk e njohim anatomin, nuk kemi bërë asgjë. Anjesa, arrin ti kontrolloj instruktori të gjithë individët, të cilët sigurisht kanë programe të ndryshme, siç u tha këtu pak më parë, arrin të ta përmbush në kohë ti kontrolloj të gjithë individët. Po, fakti që kur këta individ kanë hyrë në këtë, kanë filluar aktivitetin fizik në X palestra të ndryshme, i është hapur një kartel sipas kritereve që duhet të përmbushë një palestër serioze. Kartela është decizive. Kështu që u flasim për personist që këtu fillon hapi i kontrollit, hapi i testeve, hapi i vlerësimit të aftësive fizike, sepse po flasim për personistët.
Dhe... Pra, për çdo individ që vendos të ushtrojë palestrat, është automatikisht automatikisht kartela dhe ndjekja me një rigorozitet për t'u admiruar gjatë gjithë vijushmërisë të instruvitje. Kjo është ka të bëjë aftësia e menaxhimit, menaxhim shumë i mirë i instruktorit për për të pasur sukses, sepse për supozohet edhe mund të punojmë, mund të ushtrojmë, mund të servisim, mund të trajnojmë, por mbi baza të përgjithshme. Kjo bën diferencën midis profesionistëve dhe personave që nuk mund të flasim dot për personizëm. Mbi baza të përgjithshme mund të ushtrohet kushdo, ato shërbime që ai mund të afrojë në një stall të mbyllur, mund ta bëjë vetë natyrë, që është ku mbart dhe rrezikët e veta. Por kur flasim për personist, një element bazë që është hapi i parë, që duhet të ketë në çdo palestër sot, përveç kartelës mjekësore, është dhe kardiofrankometri, i cili bën për llogaritjen, kontrollin e intensitetit kardiak. Një herë në sa kohë rekomandohet ky kontroll teknik për individët që ushtrojnë? Në fazën fillestare, domthonë patjetër, ajo kur ne afrohemi për të ushtruar në një sallë force dhe në sa kohë pastaj duhet ta përsërisë ky këtë kontroll mjekësor? Për të pasur një kulturë të tillë, të paktën në vendin tonë, sepse nuk mund të flasim dot për jashtë vendin tonë. Një 6 muaj do të ishte optimale dhe totalisht e pranueshme. Letësisht pra, e verifikueshme, absolutisht 2 herë në vit, letësisht e verifikueshme për të parë problemet që ne mund të mbartim gjatë periudhës 6 muajore. Kjo jo vetëm për ata që kryejnë aktivitet fizik, edhe për personat. Kjo vlen për çdo individ. Një jetë sedentare të ushtruar. Kultur, duhet të njohim trupin tonë dhe si jemi me gjendjen shëndetësore. Absolutisht po. Duhet pas parasysh faktin që sot në nuk po them në vendin tonë, në qytetin tonë, shumica e të rijve, të rejave apo individëve ndryshëm, të gjithë lëvizin me mjete motorike. Kjo është për të vlerësuar. Të gjithë me motor, të gjithë me makina, të gjithë me përdorse me sigurisht. Sigurisht. Dhe për stinën, për shembull një ecja në këmb apo të lëvizurit me një biçikletë mund të ishte shumë më optimale. Nuk e ke fjalën vetëm për dursin, besoj. Edhe jo, për dursin jo, e ka për të gjithë, por kjo më tepër kështu si thirrje sensibilizuese se. Po sigurisht. Ka për të vetë që pjesa më e madhe lëvizet me makinë. Po të gjithë me makinën. Ti lëm makinën. Ti lëm makinën. Është një moment që shiko. Për të përcjellë makinën. Është një moment që ti merr makinën, shkon për palestër. Kur shumë bukur ato pjesë nga shtëpia për palestër mund ta përdorësh për një nxehje të mirë. Se nuk është se kemi dhe distanca të mbyllja. Qyteti Durrësit do të thonë nga çdo pozicion mund të jesh. Mund ta afrosh në palestër shumë lehtë. Në qytete të vogla që absolutisht po. Dhe të hyprit makinë deri në palestër, ne pretendojmë që në palestër tash të heqim edhe ato që morën makinë, edhe ushqimin, mos për llogaritjen e kalorive nga mëngjesi, nga vakti parë i mëngjesit, i ditës, i drekës apo i darkës, domethënë, dhe tentojmë të heqim palestër. Kjo është e papranueshme. Për ta mbyllur me këtë argument, sa kohë i lejohet një individi ushtrimi i palestrës në ditë? Mund të vi fjala vjen një individ 2 herë në ditë? Është e lejueshme apo e këshillueshme? Është e këshillueshme, mund të vi, por duke kontrolluar me rigorozitet nga instruktori. Në rrasë konkret një sportist, profesionist që i nevojitet një servitje, një mikrocikër servitor për para apo faza përjetore që bëtë, mund të aplikoj shumë mirë 2 herë në ditë. Një amator, mirë është një herë në ditë. Ose dhe 3-4 herë në ditë një profesionist. Një profesionist pa mund të ushtrohet, absolutisht mund të ushtrohet, domethënë dhe nuk ka asnjë rrezik. Nuk ka asnjë rrezik. Sa kohë rekomandohet që ky individ që ushtron palestrën të qëndrojë brenda palestrës? Duke u ushtruar fizikisht. Faktorin kohë e përcaktojnë testet. Ne nuk mund të marrim dot. Nuk është e jo përcaktuar është fikse, nuk mund të marrim dot një individ ta mbajmë palestër 90 minuta sa mund zgjasë një ndeshje futbolli, ndërkohë që ai është totalisht i papërgatitur. Ashtu sikurse një i servitur mund të punojë lehtësisht 90 minuta që janë më se të mjaftueshme për një seancë servitore. Ka edhe temperamenti i individit, ëh, marrin për shembull dy persona që janë të dy profesionistë ose dy persona amator, ka edhe temperamenti, dikush është më energjik, më energjik, më potent, i cili mund të reflektojë në mënyrën më të shpejtë, mund të ketë rezultat më të shpejtë se sa dikush tjetër që është më natyrë më i ngafa, do të thoja, në gjuhën popullore. Atëherë me sa kuptova, Anjeza është instruktori që dikton kohën e qëndrimit në palestrë. Nuk është vetë individi,
instruktorin në bazë të individit, jo, në bazë të testeve, instruktori dikton dhe kohën e qëndrimit. Kohën e qëndrimit dhe ngarkesën. Me personin është shumë afërt dhe shumë përcaktuar. Është lidhur, janë jashtëmarrëdhënie lidhur reciproke. Bile sot bëjnë krahasim, nëse do të marrim një zinxhir, domethënë të njëjta të tilla janë hallkat e frekuentuesit apo individit që ushtron palestrën dhe trajnuesit. Trajneri, trajnuesi, instruktorit. Ashtu se ndihmon klienti instruktorin dhe instruktori ndihmon klientin. Është diçka reciproke e pandashme. Nuk mund të bëjmë dot dallime apo nuk mund të bëjmë dot përcaktime dhënë të llojit diferencim. Nuk është shumë e vështirë. Duhen të gjitha bashkë të hidhura për të pasur një rezultat sa më të mirë. Pra kërkohet një bashkëpunim i fuqishëm, do të thojë. Absolutisht i qartë. Sepse ajo që përmendëm më lart janë trauma, dëmtimet të cilat janë evidente dhe prezente nga mos korrekcia, nga mos njohja e këtij procesi që normalisht duhet të jetë vendimtar në bashkëpunim. Instruktori për shembull nuk mund të ketë 100% në dorë trupin ton, sepse instruktori mund të të japë këshilla, të thotë mos e bëj këtë, kjo bëhet kështu, ky aktivitet, ky lloj ushtrimi kështu, por nëse ti do të luan mend dhe bën një po do të bësh ushtrime që të pakontrolluara, me riskun për veten. Fajin instruktori apo jo, ti ka dhënë këshilla. Shkalla e dëmtimit është shumë e afërt, shumë e lehtë dhe shumë evidente. Apo individin vet sa i. Atë po besoj se nuk është as në interes të vetë individit të marrë përsipër këtë risk. Sigurisht. Nëse momentet tilla nga vetë instruktori, besoj se absolutisht po, por momentet tilla nga vetë ngajësia e rezultateve të arritura për kohën që ke ushtruar në palestër, mund të ndodhë që mund të ndodhë. Asgjë nuk është e pa parashikuar. Kështu që mund të ndodhë ajo, por megjithatë po flasim edhe për raste specifike, përveç se në vijat përgjithshme. Absolutisht në vijat sajt studio, domethënë mendoj që të bëjmë një thirrje në masë të opinionit, sepse presupozohet një media goxha e shikuar në qytetin ton, për faktin që tashmë dijeni dhe njeheni, çdo kush që tenton apo ka dëshirë të merret me aktivitet fizik, minimumi mirë është që të marrë një konsult me një instruktor. Për të marrë disa këshilla, për të ndjekur disa parime bazë që duke i ndjekur me një lloj discipline të saktë, domethënë duke qenë pak strikt i groz në zbatimin e detyrave, të marra nga instruktori, mund të arrij shumë lehtë atë rezultat që vetë mund të arrij për një kohë shumë gjatë. Pra, është shumë përcaktuese dhe shumë domethënëse roli i instruktorit është e qartë. Vërtet shumë mirë. Ai mund të lodhë të gjithë ditën, mund të bëj shërbime, ndërkohë që me 2-3 këshilla mund të arrij objektivin apo shumë shpejt që i ka vënë vetes. Dhe duke më njanuar në maksimum traumat. Që do të thotë, veshja e atleteve, atletet mund të jenë të sheshta, të cilat janë shumë dëmshme, po të marr një detaj të vogël që mbase nuk e prekëm, mund të jenë të sheshta dhe shumë të dëmshme. Kur ne rekomandojmë atlete të paktën 2 cm në etapë, duke pas parasysh që rrit nivelin e amortizimit. Veshjet që absolutisht veshja që është një përcaktuese. Nuk mund të viçesh dot, domethënë me një veshje dimërore dhe të shkosh të ushosh palestër. E gjitha e izoluar, ku rezikjet mbartë në vetë sportisti apo individi. Apo dëmtimin e traumave që normalisht procesi spinozës që është kryzore, ruazat, disjet, vertebrat, disjet në vertebror, cilat nga mos ekzekutimi mirë i teknikës vrapimit, apo ngritja peshave në mënyrë të pakontrolluar, të çon në një dëmtim apo në hernie diskale. A njësa frekuentimi i palestrave a dikton një lloj tjetër të ushqyerit? Sigurisht, pa tjetër që dikton. Faktikisht është kulturë në vetë mënyra e të ushqyerit dhe është shumë e rëndësishëm dhe vlen për të theksuar që nuk është vetëm palestra për të mbajtur një trup, për të bërë një trup të bukur dhe të dukemi mirë dhe të jemi sa më të shëndetshëm, por edhe ushqimi është shumë i rëndësishëm. Diskutohet që është në varësi se sa kalorinë ne do marrim. Nëse neve ham ushqehemi pa mas, pa ditur raportin e kalorive me aktivitetin fizik, atëherë për mendimin tim është e kohë që ne të kryejmë aktivitetin fizik. Përcaktuese dhe vendimtare është për llogaritja e kalorazhit. Nëse ne arrim të gjejmë nëpërmjet peshores, sigurisht ka dhe teste të cilat ne na mundsojnë marrjen dhe shpenzimin e kalorazhit, mund të bëjmë një përllogaritje shumë të thjeshtë të ushqimit të një menuje lehtësisht sepse realisht të bësh një menu sot ka kosto. Një menu familjare, domethënë sot ka kosto. Nuk mund të bëjmë dot menu për 5 pjesëtarë të familjes sepse është shumë e vështirë.
do të jemi pak me këmbë tokë dhe realist. Mund të bëjmë një menu të përbashkët, duke për llogaritur kaloritë e shpenzuara dhe ato të marra, që është lehtësisht e verifikueshme dhe lehtësisht e aplikueshme. Mund ta bëjë çdo familje, çdo individ. Dhe për mua është thjesht të kontrolloj masën. Të gjitha llojet e ushqimeve janë të nevojshme që trupi të marrë, por masa është shumë e rëndësishme. Rekomandohet ushqyerit përpara apo pas ushtrimit të palestrës? Përpara, po duhet një kohë, një orë. Shiko, përcaktues është faktori kohë. Përcaktues është individi. Sepse dikush që ka nevojë të marrë kaloritë mbi kaloritë, sepse ka nevojë të rrisi masën muskulare, të rrisi peshën trupore, i duhet hajë edhe përpara dhe mbas palestrës. Dikush tjetër që ka nevojë të bëjë një lloj trajtimi, një lloj shpenzimi, domthonë ulje të kilogramëve, shkrije të një diamor, kërkon një teknikë pune plotësisht ndryshe. Pra nuk ka gjë të përcaktuar. Jo, varet edhe jo asnjëherë dhe sot një tendencë e kohës dhe që duhet aplikuar nga ne të gjithë është marrja ushqimeve kryesisht me përmbajtje bimore, cilat janë lehtësisht të tërheqshme, lehtësisht të përpunueshme dhe bëjnë shumë mirë për organizmin. Adrian, ç'është fitnessi dhe cilat janë vlerat e vërteta të tij? Shiko, unë do të ndaja në dy komponentë. Fitness i përgjithshëm, ku ne mund të ushtrohemi të gjithë për të pasur një trup sa më të mirë, sa më në formë, për të pasur një metabolizëm sa më të mirë, domethënë, por fitness i nocion bazë është ushtruarit në mënyrë individuale. Pra janë dy konceptet, të ushtruarit në grup dhe në mënyrë individuale për të arritur një objektiv caktuar që ne kemi vënë vetes apo individi ka në fundjavë para një gare apo një ndeshje. Pra janë të ndarë në dy kategori. Po ku e shikoni lidhjen e stërvitjes në grup me atë të personalizuar? Për shkak se individi vjen për interesat e veta. Pavarësisht se nuk intereson shumë se çfarë ndodh në grup. E qartë jemi ne ata që bëjmë diferencën. Sepse asnjë nuk din se si mund të trajnohet në grup apo individuale, por në bazë të kërkesës të dhënave që ai ne i marrim, mund të arrim lehtësisht të nxjerrim sepse ku ka nevojë të punoj, ku duhet të punoj dhe thjesht domethënë pikë referimi është ajo që përmend më lart, domethënë puna e instruktorit, të cilit ne mund t'i ofrojmë në një farë mënyre pa e lodhur, pa e mbilodhur, pa e mbingarkuar sepse presupozohet sportisti apo individi na vjen nga një aktivitet ditor i lodhshëm. Ashtu sikur se mund të vijë dikush tjetër që vjen nga një aktivitet pasiv, vjen nga jetë sedentare. Kështu që ajo është domethënëse. Çfarë këshillohet për tonifikimin e trupit kryesisht? Domethënë cilat janë ato që rregullat që kërkon një trup të bukur? Arritja e një trupi të bukur. Shiko, nuk mund të jenë të ndara, domethënë një fjala vjen e krahasueshme me rritjen e muskulare. Rritjen muskulare. Tonifikojnë pikat. Nuk besoj se kërkon një drejtim tjetër stërvitje. Shiko, rritja e aktivitetit muskular. Shiko, teknikat e punës pastaj janë të ndryshme, sepse vetë fjala forcë nuk kupton forcë, mund ta ndajmë, mund ta klasifikojmë në forcë eksplozive, forcë statike, forcë dinamike, forcë shasi, forcë qytetare, domethënë është pafund, forcë relative, forcë qytetshmëri. Dhe ajo që ne duhet të përcaktojmë dhe duhet të ndajmë është përse po stërvisim dhe çfarë po stërvisim. Çfarë po, domethënë ku po punojmë? Janë burimet energjetike ato që bëjnë për shkallëzimin. Pikërisht, këtë do të thoja. E qartë. Dhe në rastin konkret, të punosh për hipertrofin, do të ndjekësh formula apo plane pune që ne na çojnë në rritjen e masës muskulare dhe të punosh për tonizimin apo tonifikimin e fibrës muskulare, kur pak a shumë dihet që fibrat i ndajmë. Pra besoj se kjo është një gjë tjetër. Apo jam i gabuar? Besoj se kjo është gjë tjetër. Apo është, jo, shiko, formulat, ushtrimet janë po të njëjta, por formulat e punës janë ato që përcaktojnë intensitetin, ngarkesën, ushtrimin, kohën e pushimit, që është një faktor bazë në punën me pesha, raporti punë-pushim, cilat ne, nëse i ndjekim me rigorozitet, zbatojmë në një mënyrë shumë të mirë apo subjektit apo sportistit në fjalë japin rezultat absolutisht të prekshëm. Kjo është pra kryesorja, njohja dhe disiplinimi i teknikave të punës. Puna e tonizimit dhe tonifikimit të muskujve është lehtësisht e arritshme, duke pas parasysh një dietë mirë, një, domethënë, klasifikohen ke forca përgjithshme, ushtrime domethënë me pesha, ushtrime me në kardio, mund të punojmë edhe në aerobin në grupe, është shumë e lehtë e rrezikshme, sidomos në këtë stin,
kur stimulimi i shkrijet një diamor shumë let. Kam dëgjuar se janë të fiksuar për shembull, më ka rastisur në palestra, më qenë se po flasin për këtë temë që vin femra dhe bëjnë aerobi, thonë, "Oh, nëpërmjet aerobis ne vetëm do humbasim kile, do dobësohemi." Por kundrejt tonizimit, tonifikimit të trupit, rritjes së nivelit, domethënë rritjes së forcës përgjithshme, zhvillimit dhe rritjes së forcës përgjithshme, të fituarit imunitet do të thotë reflektim më mirë në të gjithë fushat e jetës. Të qenit mirë, të ndjerit mirë, do të thotë një pasqyrë shumë e mirë për jetën e përditshme, për punën ku ne bëjmë. Anjeza, e ndërsa një individ fjala vjen vendos të ndërpresë ushtrimin e palestrës. Për persona me cilësi të ndryshme fizike, ndikimi mbas lënies së palestrës është i ndryshëm? Nëse do marrim, do krahasojmë një person i cili ka ushtruar aktivitet fizik, por nuk hyn në kategorinë e profesionistëve, sportistëve, për shumë, dhe një sportist i cili është marrë gjithë jetën me aktivitet fizik, dhe të dy vendosin... Një sportist profesionist dhe një amator. Profesionist dhe një amator, po, një amator mund të klasifikojmë. Kështu, të dy vendosin që të lënë aktivitetin fizik. Ndryshimi i tyre është, okej, sportisti do e ruaj masën muskulare për një kohë caktuar. Sepse vitet që ai mbart në aktivitet fizik personal janë realisht mëdha, presupozo 20 vjeçar. Por predispozita për të marrë kile, kilogramët është më e madhe. Është më e madhe, më e madhe, është më e madhe. Ai e ka mësuar trupin me aktivitet fizik. Gjatë gjithë kohës me një regjim ushqimi, me një menu ushqimi të saktë, për shembull nga mjeku, përkatës i skuadrës apo i klubit ku i ka punuar për gjatë këtyre viteve që shpar me sport, dhe kur bjen në një po e themi në gjuhën popullore, në një qetësi, në një tavolinë të mirë shtëpie, domethënë normalisht risku për të marrë kilogramët është shumë i madh. Dhe ky pasiviteti mbart në vetvete rreziqet e veta. Përsa i përket sistemit kardiak. Shumë sportist, shumë që e lën, kanë më tendencë për të vënë për të shtuar kilogram që e kanë lënë aktivitetin. Dhe ndonjëherë kjo është arsye. Dhe një moshë mesatare e tyre me probleme, domethënë të sistemit kardiak është evidente dhe e shfaqme. Ka shi një amatori që përpiqet të bëjë disa muaj aktivitet fizik, e lë, rifillon prapë, e lë, domethënë është mësuar me një gjendje. Por me një gjendje, domethënë flasim aktivitet fizik të kujdesshëm, gjithmonë sepse nuk mund të hysh dot në ritme të fuqishme të forta dhe të biesh në gjendje pasive. Kjo është akoma më e keqe, për të qenë realist. Por ka një lloj riskimi sa, domethënë goxha të kufizuar, ka shi këtë sportisti që ka bërë volum të madh gjithë jetës dhe tash i bie në një qetësi totale. Është përfundimisht aktiviteti fizik, unë e shoh me veten time, është si smundje ngjitse. Të bëhet smundje, momenti që ti e ushtruar gjithë jetën, momenti që ke një periudhë të gjatë kohore që e lë, ta kërkon trupi. Është e çuditshme, ta kërkon trupi. Ka ditë për shkakun që nuk mund të kem mundësi që të ushtrohem për arsye të caktuara dhe nuk ndihem mirë. Ka diçka që nuk shkon me fizikun tim. Dua patjetër që të ushtrohem. Është adoptuar përgjatë këtyre viteve organizmi me lëvizje të tilla dhe është shumë e vështirë të përshtatesh me pasivitetin. Pa, nuk apo... ndihesh mirë një trup i stërvitur. Jetën sedentare që nuk harroj më askujt. Dhe me qënë se jemi edhe në minutat e fundit të këti emisioni, dohet të mbjude me një rekomandim nga të dy, çfarë rekomandoni kryesisht për aktivitetin fizik? Në përmjet studios të uaj, bëjmë thirje të gjithë opinionit apo të gjithë atyre që janë ndjekin këto momente, të në një formë mënyrë apo në tjetrën, duke kryuar një stil jetese, të gjenjë një mundësi për të ushtruar. Qoftë në lojra lëvizore, qoftë në lojra me dorë apo me këmbë, qoftë në sallat të mbyllura në palestra, apo në disiplina vrapimesh ndryshme, apo ecje sportive, që është goxha pozitive apo frytëdhënëse, mendoj që duhet ushtrohen, të gjenë një mundësi që të merren me aktivitet fizik, të ndjehen mirë dhe të reflektojnë shumë mirë gjatë jetës përditshme. Ja për mendimin, qoftë ai nxënës i shkollës kur shkon në shkollë, qoftë ai prindi kur shkon në punë, apo qoftë ai i moshuari kur del bën atë shëtitjen e mëngjesit që ne të gjithë e shikojmë, kam përshtypjen, apo shëtitjen e darkës, ndihet goxha mirë. Dhe në sajt të këtij aktiviteti fizik, siç përmendëm më lart, rendisim me radhë të gjithë të mirat që na vijnë nga aktiviteti. Dhe dëmet apo rreziqet që mbart pasiviteti. Që ne i përmendëm më lart besoj dhe është goxha përcaktuese. Anjeza? Edhe unë këtu do thoja, merremi sa më shumë, sa më tepër me aktivitet fizik.
është shumë e rëndësishme. Pra në forma, se cili kam përshtypjen sot në këtë ditë, ka mundësi të gjejë mundësinë, apo po i referohen prapë qytetit tonë që ka goxha potenciale fizike që mund të ti mund të ushtrohesh, ti mund të punosh në disa lloj disiplina sportive. Dhe pse jo të bëhen dhe sa më shumë organizime të aktiviteteve fizike, qoftë në natyrë, sepse natyr, përveç se bëjmë mundojnë aktivitete të tilla, mungojnë ne e përmendëm më lart ajo që ne zhvilluam ke pallati i sportit që ishte goxha rrisin dhe sensibilizimin e këtyre njerëzve për personat. Mungojnë aktivitete të tilla, ashtu siç kur mund ta them me bindje të plotë që ndurës mungojnë dhe palestrat të mira dhe personale. Mendoj që ka nevojë qyteti për palestra, duhet hapen palestra në Durrës. I shërbejnë të gjithë komunitetit. Të gjithë ne, domthonë, edhe pse jemi pjesë e kësaj gamë të gjerë, pjesë e këtij zinxhiri të gjatë dhe pafund, domethënë të demonstrimit, të trajnimit, të ushtrimit, të fitnessit, duhet të punojmë të gjithë për të rritur cilësinë, për të rritur ashtu siç ecën teknologjia, domethënë me një hap shumë të vështirë për t'u kapur, ashtu dhe ne do mundohemi të ecim lart për t'u ofruar sa të pak kërkesës që ka sot tregu dhe individi sportisti. Atëherë, unë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Ishte kënaqësi që ju kisha në studio. Më natë dhe ne të falenderojmë dhe shpresojmë që t'i kemi shërbyer sa të pak shikuesit për ta ndjekur ato këshilla që ne menduam që janë efikase. Sigurisht besoj që do kemi edhe herë tjera ku mund të kalojmë në detaje më të theksuara për të ndihmuar sa të pak të gjithë ata që kanë dëshirë të ushtrohen. Atëherë edhe një faleminderit. Faleminderit. Ishte kënaqësi që ishit në studio. Të nderuar miq, këtu i ka ardhur fundi edhe këtij emisioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të takohemi në emisione të tjera. Natë mirë.